Rrugët e pukës janë në gjëndje të mjerueshme dhe amortizimi të iskajshëm po këthet në rezik serios për jetën e kalimtarëve. Uthimi për e gjesh 10 km nga shkodrëa drejt kse zone malora, përveç dëmtimit asfaltet, nuk të kursen në rëshqitje të dherave dhe gurve, si dhe mungesën e bordurave vansora për balë humnerave që përshkon kësë segment. Krybëshkja ku Gjon Gjonaj e cilëson alarmante situatën, ndërsa pranon se institucioni që drejton nuk mund të marë masa dhe asë të kontrolloj drejtorit për gjetësa. Një përshkrym rrugët në qoshe në qoshe rrëth 80 km, gjënë për cilën është pa mundshme që nga autoriteti rrugët të mbikësyrët kjo. Ishte një program, një projekt program, për të kalu këto rrugë nacionale me këtë zhenje bashkivit, si kishtë mundësi në kontrolit më të mirë, por duku u lanë kështu, aja do me në harresen e tyne dhe mësë korektesen për të kërpunimit saksisht, sepse bashkia këtu është e vequar, ku për cilin s'ka asë një kompetens, asë për të kontrolu, dhe asë për të marrë masa për parandalimin e këtune. Gjenja në dhe të shumë aran. Dhe kjo mund të vlerësat në dërrethet me rrugë, me të randa në gjithë teritorin e Shqipërisë. Si të mos mjefton të gjëndja rënduar e rrugëve, në bashki i Gjonaj, thotë se nuk ka gjithur asë një projekt për i konstruksionin e tyra e përjashtim të vjezimave. Unë në bashkin Puks nuk kam gjithë asë projekt rralë, vetëm projekt vizash. E, ne kemi bënë një projekt jashtë të mirë dhe me, me, me kosta jo shumë të madhe, por rrugën që do thot, ne halo metemi me atë shpresen se i shala do fin financona, po kjo nuk metër kështë, nuk duhet Gjegjeni, shumë, si të shkojnë me tepër. Rruga gjezin, për shambull, që është një nërë problematikat e rrethit tonë, është mundë rruga vdekis, ku për 7 vjetë ka 21 vdekje, dhe kjo vjenë si rezultati kesë, gjenjes kesit rrugëve. Në dimër, dëborat e dë ngritësat e kthejnë uthtimin në këto akse, Në një mak të vërtet, e si të mos mjaftonin problemet të shumta, të aksën nuk kanë qofte dhe një sinjalistik minimale për të orientuar drejtuesit e mjetava.